Është vërtet. Së tani po kena probleme reduktime. Shumë mërë më së mba orë, gjithë ki zakon, qëtë para njësa ferve me miqit defekte dhe një jam. Për të folur për dimrin që po vjen dhe na presin temperatura tëftofta, do të flasim për alternativat për ngroje. Nesot në studio kemi Margarita Arashiti nga Kesko, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Dhe Lulzim Krasniqi nga Kes, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Lulzim, liriku i ndez klimën, radiatorin dhe dritarën hapur. Qëfar një me i thonë? Një që të tajë të tim. Për të iksaj. Mështë bësa, po letjet ndë një shambullin ndë një qytetari. Qka bëhet me këtë rast? Nuk besoj që ka rastet të tila, po si të qoftë lirikut i thejmi që kështu nuk bën, sepse rrymën duhet të kursim, pavarësisht asaj si qëta unë e paguaj rrymën, po një gjithë e paguajmë rrymën, sepse e kemi detyrim, për asa shpenzojmë, por e kemi edhe situash, ose duhet a kemi pjesë të kulturës kursimin, pra ndaj, sidomos në këto kohët të fundit, kur rryma elektrike, dhe më thonë energjia elektrike, si një produkt në munges, dhe ju i mjaftuashëm, duhet të kursejet. Duhet të kursejet. Duhet të kursejet. Pavarësisht që paguaj, është rëndësishme të kursejmë, të kemi... Po për dy arsye, para punës për shkak të gjepit, edhe dyta duke kursyer e kursejmë edhe sistemin elektronikitik si të tjë. Të ndalemi të gjepi, si të prej këtë gjepi, e dente, e dente. Margarit, Vera Iko, përgatitit po bëhen për dimër, ndalimi pak të këvera. Në mos nga bohëm, herën e fundit kërë ke qenë në këtë studio, më ke të rëgu që pati kërkes edhe gjatë verës për konsum të energjisë elektrike, njerëzit nisën të freskoheshin me klima, si ishte vera në tërsi? Atare lirik përdalim prej dy verave të kaluara, dhe thëtë në këtë stin verore në këtë vetë, dhe thët është pa që është rritë edhe kërkesa për konsum për afro dikon 7% në krasu me vitin e kalum. Do mos doshmërisht që dhe temperaturat i larta e kam bat vetën edhe njerëzit është dasht me kriju ambjente sa ma të kandëshme aty kurin, sepse, si që thash, temperaturat ishin të larta edhe ftoja ambjenteve ka qene do mos doshme. E krejt kjo ka ndiku që me pas edhe kërkes për konsum shumë të lartë sa ditëve ndoshta para se të hipin temperaturat deri në atë mas, po gjithsesi tashmë veç kam fillu me ra temperaturat, po tashmë edhe kjo e ka këtë anën tjetër, dhe me thonë di ekstreme të nuk po është e mirë, sepse tashmë fillon sezoni ku krejt konsumator të themi, ata që nuk kanë alternativat e tjera ngrohen me energji elektrike, e që pa dyshem kjo e rritë konsumin njërë zakonisht shumë. Po e shë, Erzan, që konsumi u rritë edhe në verë, por tash mund shohim edhe, ndoshta si të ta kemi dimrin, si po bëhen përgatitjet në raport me dimrin? Por në fakt, para përgatitjet për dimrin kanë filluar që disa muaj dhe përgjatë tërverës është punuar dhe akoma po punuat në mirëmbajtjen e rrjetit elektrik në mënyrë që të kemi një rrjet të qëndrushëm dhe furnizim po ashtu të qëndrushëm gjatë sezonit të dimrit. Dhe garantimi i një sistemi të operimi si që është operatorit të sistemit të shpëndarës si që është keci, është që të kihet një rjet të qëndrueshëm dhe bashkë me të edhe furnizim. Me gjithat, e tëra kjo varet nga mirëmbajtja rjetit se si bëhet. Mirëmbajtja, si e ti nënkupton furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike, nënkupton aftësin e rjetit elektrik për të përbal me situatat të pa parashikueshme. Dhe si që tash për gjatë tërë verës janë bërë punime në mirëmbajtjen e rrjetit elektrik, në mirëmbajtjen preventive të ti, dhe para si që tash e tëra kjo bëhet për disa arsye, për siguri, për besueshmëri të rrjetit, për në mënyrë që të respektuat edhe ligji, por të ketë edhe jetëgjatësi të asjeteve elektroenergjetike. Siguri, sepse kemi të bëjmë me
me linjat të tensionit, të cilat si të tilla mund të jenë edhe të rrezikshme në rast të ndonjë defekti të mundshëm. Dhe prandaj mirëmbajtja si e tillë i detekton këto në mënyrë që të parandalohen rreziqet e mundshme apo jo, dhe të kemi siguri. Besueshmëri, sepse duke e mirëmbajtur rrjetin kemi një furnizim pastaj të qëndrueshëm, por duke mirëmbajtur atë edhe aseteve elektronikë si të tilla u zgjatet jeta. Dhe në anën tjetër po ashtu kemi edhe respektimin e ligjit, sepse mirëmbajtja e rrjetit elektrik është edhe obligim ligjor i paracaktuar sipas normave dhe rregullave të zyrës së rregullatorit për energji. Si bëhet e tëra kjo? Bëhet kryesisht gjatë sezonit të verës, dhe atë për dy arsye, sepse verës konsumi i energjisë elektrike është më i ulët krahasuar me dimrin, dhe verës sepse makineria e madhe e ecit dhe punëtorët e ecit si të tillë i kryen të gjitha këto punime shumë e lehtë sesa gjatë sezonit të dimrit, ku është vështirë të depërtohet me makineri të tillë. Si identifikohen të gjitha këto? Pikat e ndjeshme të cilat keci mendon se duhet të intervenohet në to, identifikohen bazuar në raporte ditore, por edhe në ato mujore dhe vjetore paraprake, të cilat kryen përmes inspektimit të rrjetit. Tashe 2 vjet bëhet e tëra kjo përmes një droni, i cili e bën inspektimin e rrjetit edhe në terrenet të papashtashme, aty ku është vështirë të dëpërtohet me këmbë, në mënyrë që të vërtetohet saktë ku janë këto edhe pastaj të intervenohet duke bërë kryesisht një orar për mirëmbajtje të tij. Po pse Malisheva është pikë ndjeshme? Malisheva po është pikë ndjeshme sepse Malisheva furnizohet para gjithash nga nën stacioni i Rahovecit, i cili nuk ka kapacitete transmitive të mjaftueshme për t'i furnizuar konsumatorët në Malisheve e rrethin, numri i të cilëve është rritur viteve të fundit. Dhe duke qenë se ka ngarkesë të madhe, shkaku i mungesës së kapaciteteve transmitive, është menduar që zgjidhja e përhershme të jetë ndërtimi i një nën stacioni. Megjithatë, ndërtimi i nën stacionit nuk është përgjegjësi e ECit, por është përgjegjësi e KOST-it, i cili së fundi e ka shtyrë ndërtimin e tij deri në vitin 2027. Duke qenë kështu, KEC-i ka ndërmarrë një hap jashtëzakonisht të rëndësishëm për konsumatorët tonë në Malisheve, në mënyrë që t'u bëjë atyre një zgjidhje emergjente, por se e qëndrueshme deri në ndërtimin e këtij nën stacioni. Bëhet fjalë për ndërtimin, respektivisht instalimin e një të ashtu quajturi superpërques, i cili është aktualisht duke u instaluar në këtë linjë, në linjën ekzistuese nga Rahovecit deri në Malisheve. Dhe punimet në të kanë filluar që disa muaj, fillimisht 3 herë në javë të martave, të enjteve dhe të shtunave, por se me kërkesën e kryetarit të komunës, me që ndodheshim në sezonin e verës kur bashkëkatëtarët vinin në përpushimin në Kosovë dhe në mënyrë që këta bashkë me vendasit të afektuan sa me pak, është parapar që të bëhen vetëm një herë një ditë përgjatë të tërë korrikut, një herë në javë, më falni, përgjatë të tërë korrikut dhe gushtit, dhe ato të martëve, duke vazhduar pastaj prej një shtatori të këndej 3 herë në javë, siç ishte paraprakisht, dhe deri më tash punimet kanë përfunduar më shumë se 90%, dhe shpresojmë që brenda pak ditësh ose diku ka fillimi i tetorit parashihet që ky superpërques të futet në funksion, që kanë kuptuar se konsumatorët tonë atje nuk do të kenë më hallet e vjetra, do të kenë furnizim të qëndrueshëm. Do të ketë Malisheva. Me këtë do të ketë. Po, do të kenë. Brenda disa ditësh, eventualisht javësh, po, parashihet nëse gjithçka shkon mbar, të kemi të vëmë në funksion ka fillimi i muajit tetor. Duhet pasur parasysh se ky është një përques i cili kur më parë nuk është përdorur as në Kosovë, as në rajon, por ndoshta edhe më gjerë, është një përques i cili përdoret për linja të gjata, të tensionit të lartë,
ne besojmë se gjithçka do të shkojë mbar, janë bërë paraprakisht të gjithë parametrat e nevojshëm, është duke u instaluar dhe besojmë që... Po presim. Po, sigurisht. Po presim, në përkraje të Malisheves, ha? Margarita, si jemi me importin? Aktualisht edhe furnizimi është në gjendje stabile dhe të mirë, pavarësisht kësaj, ne është dashur me importu energji elektrike, do të thotë vetëm për periudën 1 shtator, 17 shtator, është importu mbi 4.9 milion euro. Do të thotë është një shumë e madhe, por pavarësisht kësaj, kërkesa për import ka qenë e madhe, ndërkohë që këtë farë gjepi në mes të prodhimit edhe kërkesës për konsum, ne gjithar duhet ta importojmë. Fatkeqësisht gjithë këtë import, kompania duhet me bartë në supet e veta, po ajo se çka është e rëndësishme për ne, është që të ofrojmë furnizim stabil për se cilin konsumator. Me gjithë se dhjetë që kësë kësi kompani, ka mbi 700.000 konsumator anë e këndë Kosovës, dhe normalisht që ne i kemi prioritet konsumatorët tanë, kështu që po mundohemi me avancu qoftë në shërbime, qoftë në ofrimin e kushteve sa matë mira në aspekt të kërkesave, ankesave. Së fundmi kemi hapur edhe zyren në aeroportin e Prishtinës, sepse kishim një pilot projekt rreth 2 muajsh kështu, sa i përket përditësimit dënave dhe lansimit të aplikacionit i Kesko. Edhe kemi pa që ka shumë interes që të silet një zyra atë, kështu që e kemi hapur nga data 1 shtator edhe po vazhdon puna dhe atje, në ndërkohë që jemi duke u rritur edhe në pikat të tjera, po angazhohemi që me ofru kushte sa më të mira dhe me qenë ofër gjithë se cilit. Dhe të po mundohemi të jemi sa më ofër në se cilin aspekt, pa e përjashtu edhe çështjet e inovacionit, si që është aplikacioni i Kesko, po mundohemi me basa ma të lejtë dhe ma tjeshtë për gjithë se cilin, tu e marë parasysh që dinamika jetës sinqerisht është shumë e madhe, sidomos në krye qytet, edhe njerëzit më shumë po angazhohen në telefon dhe gjithë shka po mundohen me krye për mes telefonit, kështu që po ja u bajmë sa ma të lejtë. Që është me pagu energjin elektrike. Ata në aeroport mja ullon për rësi, të kësa nisen, po më mos harani pa e kryo obligimin, sa po ta kryeni rrugën barë. Ja, pojmë sa ma tete, ma ndaj po thojnë, oj, kena pas halin e rrugës e kemi harrug. Që e ko e keni në syrën? Po, plus aplikacionin. Plus aplikacionin, prej shpiz. Lëllëzim, a ka ende raste të qëtëtarve që vjedhin rrimën? Fatkesisht ka. Bile, një nga prioritetet e kjesit vazhdan lufta kunder këti fenomeni të shëmtuar në shëgjërin tonë, sepse është një kategori e konsumatorëve që e ke shpërdur energjinë elektrike, patkeqësisht. Kjeci, si që thash, është i përkushtuar që ta luftoj këtë dhe mbi bazën e kësaj, në baza ditore, janë diku rreth 50 ekipe të shpërndara gjithandej në Kosovë, të cilat kryen inspektime të ata konsumator për të cilët dyshohet paraprakisht se po e ke shpërdur energjinë elektrike, në mënyrë që ti identifikojnë rastet e tilla. Vitin e kaluar, për shembull, janë realizuar diku rreth 94.000 kontrole në mbar Kosovën dhe së fundi intensifikimi i këtyre kontroleve është evident, sepse vetëm muajin e kaluar, për shembull, janë realizuar diku mbi 9.000 kontrole pra për gjatë muajit gusht në mbar Kosovën, prej të cilave diku rreth 400 e ca kanë rezultuar se janë keshpërdorime të energjisë elektrike, që është shqetësuese dhe një numër goxha i madh, apo jo. Keqpërdorimi i energjisë elektrike, përveç se është i papranueshëm, është edhe i dënueshëm sipas ligjeve në fuqi të Republikës së Kosovës. Vetë kodi penal i Republikës së Kosovës, respektivisht nëni 314 i ti, e cilëson keqpërdorimin e energjisë elektrike si vjedhje të shërbimeve, qka, si pas po këti nëni, është i dënueshëm edhe me gjopë, por edhe me bërgim deri në 3 vjetë. Dhe prej këtyre rasteve, pra prej për periudhen janar-gusht, janë iniciuar bi 1.100 raste në gjykatat kompetente të Republikës së Kosovës për keqpërdorimin e energjisë elektrike. Disa për tyre tashmë janë trajtuar, por se akoma mbetën rastet të tila. Nëse dënohet me gjopë,
Voret, e tëra kjo, kjo është një proces i cili fillon që në momentin kur një konsumator kapet duke këshpërdurë energjinë elektrike. Aty bëhet një proces verbal nga ekipet e autorizuara të kërcit, ku ndër të tjera bëhet krahas detajeve të konsumatorit, edhe makinerin, nëse është konsumator biznesor, ose elementet shtëpijake të cilat i ka përdur. Dhe kjo është ajo që ka një e quajmë si rikthimi i humbjeve, ku futen në proces të gjitha këto, dhe varësisht, nëse është konsumator biznesor, atëherë një konsumator i tillë që kapet duke këshpërdurë energjinë elektrike, faturohet për muajin e arshëm me një shumë të caktuar, varësisht prej fuqisë së aparaturave ose me pajisjeve. Sa ka këshpërdorim? Ajo gjithsesi, po shiko, bëhet matja e pajisjeve që ai konsumatori ka, dhe duke filluar nga ajo me fuqinë më të madhe, ka ajo më e vogla, sa orë në ditë përdoret ajo makineri, gjithnjë duke bazuar në argumente, si që është për shembull orari punës i atij biznesi, e këto të gjitha bashkë llogariten brenda ditës, pastaj brenda javës, por në fund për një muaj herë 12 muaj. Pra, një konsumator i tillë do të paguaj për çka ka vjedhur për vjen, a? Për 12 muaj ti rikthej humbjet e shkaktuara kërcit, për dallim prej konsumatorëve shtëpiak, tek të cilët bëhet e njëjta gjë, pra varësisht prej fuqisë elementeve elektroshtëpiake që ai ka, por deri në 6 muaj. Dhe raste të tilla janë të shumta. Në fakt, gjithë ata që kapen duke këshpërdorur energjinë elektrike, e para punës me çka ballafaquohen është rikthimi i humbjeve. Detyrimisht duhet të ja rikthej kërcit humbjet, dhe kemi raste të ndryshme e të shumta, kryesisht të bizneset të cilat janë zënë duke këshpërdorur energjinë elektrike. Do të veçoja disa raste, për shembull, ka raste që është detyruar një biznes të kthejë mbi 50.000 euro, ndërsa raste të tilla si 10.000, 20.000, 30.000 janë jashtëzakonisht të shumta. Janë të shumta. Dua të bëj pyetje, mundësi për shembull që të shenjë një faturë nëse ka harxhuar shumë dhe po paguam pak, a është e mundur kështu apo duhet vetëm në lokacion gjeni këto vjedhjet jo, e rrymës? E matja e shpenzimeve bëhet ashtu siç është. Por nëse ke fjalën se si kapet një konsumator duke këshpërdorur energjinë elektrike, atëherë kjo është tjetër, sepse kërci ka mekanizma të posaçëm për identifikimin e rasteve të tilla. Një nga to është për shembull edhe çështja e faturimit, sepse në qoftë se në një transformator kemi një sasi të kilovatëve, po e marr kushtimisht 1000 kilovat që janë fut në transformator dhe janë shpërndarë te një grup i konsumatorëve, atëherë sasia e energjisë së futur në atë transformator dhe është përndarë të këtë sa konsumator, duhet të përkoj me sasin ose shumën e parave që këta konsumator faturuan, apo jo. Dhe në qoftë se këtu ka dallim, atëherë automatikisht ka bazë për hetim. Ka bazë për hetim. Në anën tjetër kemi edhe ngarkesën e madhe elektrike që shkaktuhet në pajisjet ose asetet elektroenergjetike që detyrimisht i obligon ekipet e kërcit të shkojnë dhe verifikojnë se dikush po e këshpërdorë energjinë elektrike. Dhe e rëndësishme është edhe përdecimi i dhënave, Margarita, për çka ju po synoni që vazhdimësi të punoni në këtë drejtim, si po e si procesi, apo ka të lashe? Pa dyshim që... Sa po i përgjigjemi, ne si qytetarë, këti përdicimi, së të njëherë në pengojnë këto përdicimet. E vërtet, po ajo se qka duhet me kuptu është që përdicimi dhënave është i domosdoshëm. Një që shë bënë për shembull përdicimin e dhënave në bankë, duhet me bëhet edhe me kompaninë e cilat furnizon me energji elektrike, në këtë rast Kesko. Do të thotë është kërkesë ligjore që secili konsumator të ketë një kontratë në nënshkruar me furnizuesin, të përditësoj të dhënat, në përditësimin e dhënave do të thotë mund të hyj për shemb numri i telefonit, email adresa, adresave në banimit, sepse nëse një konsumator nuk e pranon faturën e energjisë elektrike, është atëherë se ti nuk e ke dhënë adresën e banimit të saktë.
lidhemisht ne nuk e dim ndoshta saktësisht se ku ke ndru ti vendbanim ose nëse e ke ndru numrin e telefonit, çu shkemi me të lajmëru për shembull nëse do të ketë punime të planifikuara nga operatori i sistemit të shpërndarjes siç është Keci. Do thotë kjo i ka benefitet e veta, qoftë për neve si kompani, qoftë për konsumatorin, sepse tek e fundit rregullon jashtëzakonisht shumë komunikimin konsumatore dhe kompani e furnizimit. Po kemi edhe konsumator që ndoshta nuk ka pas nevojë me i thirr fare dhe kanë ardhur dhe kanë bërë përditësimin vet, do të thotë nuk ju ka marr fare kohë, proces 5 minutësh. Po në anën tjetër ka edhe konsumator që nuk janë përgjigjur ftesës sonë dhe sipas legjislacionit në qoftë se brenda 15 ditëve nga data që ne ju kemi lajmëruar për përditësim, nuk e keni bërë atë, atëherë do të shkyqen nga rrjeti elektrik. Kështu që ne kemi filluar edhe me shkyqjen e këtyre konsumatorëve, do të thotë deri në moment që ata nuk e bëjnë përditësimin e dënave, nuk mund të kyçen në rrjet elektrik, sepse të ke fundit kështu e parashë edhe ligji. Ajo se çka është e rëndësishme për gjithë se celin është që me u mundu edhe me i respektu gjitha regulloret edhe ligjet e vendit, sepse nuk është diçka cilën ne e kemi shpik vetë, ose thjesht po kemi dëshirë me e ba, po është ligj që na përcakton edhe neve, po edhe se celin konsumator. Të ke fundit, unë sot mund të jem në rolin e zëdhënëse së kompanisë këtu, po në anën tjetër unë jam prapë konsumatore. Edhe gjithse që edhe unë duhet me pagu energji elektrike, edhe unë duhet me përdicu dhanat, kështu që nuk ka ndë një loj për jashtimi si do që është situata, sepse unë jam qytetare i vendit, jam konsumatore, e vërtet. Aty po e them që gjithë se cili është mirë me ba përdicimin e donave, aty ku ju kërkot, sepse në fund të fundit është e mirë për ta, sepse krejt kjo regulohet komunikimi mes neve si kompani edhe konsumatorit, edhe mundemi me diskutu edhe me pa për shambull ndonjë kërkes, nëse i ki ndonjë kërkes e dim vendin mundemi me ju telefonu, me ju pyt për detaje shtesë, ose qka do për tjetër që ata janë të interesum, kështu që është në benefit të konsumatorit parimisht. Ne do të vazhdojmë me shkyqje për ata që nuk e bëjnë përditësimin e donave, lajmi i hidhur. Margarita, pos shkyqjes që bëhet për këta persona që nuk i përditësojnë donat, nëse flasim për borxhet, sa duhet më pas, për shembull, sa fatura pa pagu për me marrë drejtë shkyqja? Atëherë është puna dy faturave, jo dy fatura të cilat i kemi prit të tretën, po është fatura e parë. Kur të vjen fatura e dytë, në faturën e dytë të vjen edhe një afat që ki ko 7 javë me i pagu dy faturat. Nëse te i kalohet, do të thotë ai njoftimi i cili i shkon gjithë se celit që keni kohë të bëni pagesën deri më këtë datë, atë shkyqeni nga rrjeti elektrik. Për më tepër që tash është edhe taksa shtesë, kështu që është mirë që gjithë se celi me u mundu të paktën me Unite gati, se ashtu që thash, ndoshta edhe dinamika jetës të bën edhe me harru, po gjithë se që... Për te isa është më të si online... Tani edhe ndoshta do tjetë bugjeti më i vogël që do të harxhojmë. Pa dyshe më shumë e rëndësi, tash veç po hymë në sezonin e dimrit, kemi me fillu si kompani edhe me një kampanjë vedisu se informu se si duhet të kursehet, do të kemi me fillu me datën 1 tetor, kështu që po iftoj gjithë konsumatorët me ndjek web faqen edhe faqen e Keskos në Facebook, sepse kemi me nda informata edhe për pajisjet elektroshtëpijake sa të shpenzën që me mujtë pak të në sezonin e dimrit me kursy energjinë elektrike dhe normalisht edhe faturat me i pas më të ulta. Ne ju falendrojmë shumë që ishit në Rrotull. E konfirmua që zotë kemi të lash me energjia, po, nuk e dija ju pyete. E një zemi ka me qenë stabil. Kështu që, e të shkurojmë që dimrit mos tjetë shumë i acart. Sërish janë arë acart. Kjo është që është jatë afe, ma mështë. Kjo është që është jatë, si të ta kemi dimri. Po, vishë shumë e rëndësi që temperaturat mos tjenë shumë tolta edhe me kursy sa ma shumë energjin elektrike, pa isje cilat i bleni mund tësisht me i blesë. Me sa plusa duhet asi? 2-3 janë... 2-3. Me sa kete, asë ke këshyrë heqë. 5 plusa, o e e zaj. Së kishë pas me 5, shumë mirë shkojnë. 5 plusa. Sinqerisht, e dim që ndoshta nuk ka alternativa të tjera, do të të kur flasim për ngroje, po gjithë se ti, sarë që bleni pajisje elektroshtypjake, të pak të në të siguroni që ti merë një ato eficiente, sepse
Sigurisht. Do ta kemi parasysh këtë blerin në mënyrë që të mos harxhojmë. Lulzim dhe Margarita, shumë kënaqësi që ju kishim rrethuar rrotull. Kënaqësi ishte juve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Erza. Dhe ku, direkt, për dere sa... Së të këmë të regu...